programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Laura Konda. Në këtë emision mund të ndiqni disa kronika nga kryetari në lëvizjes vetëvendosje në Kosovë, Albin Kurti. Kryetari i lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurti, thot në një intervistë për Zërin e Amerikës se duke biseduar me Serbinë pa kushte, Kosova po rrezikon bosnjëzimin e saj, me që Serbia synon të krijojë një lloj shteti të vogël brenda shtetit të brisht të Kosovës. Në intervistën dhënë korrespondentit ton në Prishtinë, Besim Abazi, zoti Kurti thot se platforma e Beogradit për bisedimet me Prishtinën dëshmon se qasja e Serbisë ndaj Kosovës ka mbetur e pandryshuar. Zoti Kurti ndodhemi para takimit të radhës ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për vazhdimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre, bisedime këto që tashmë qartas ju i keni kundërshtuar në vazhdimsi. Ndërkohë që ato janë mbështetur nga gjitha forcat tjera politike edhe diplomacia evropërëndimore. A jeni pak të vetmuar në këtë kundërshtim? Po të organizohej një referendum në Kosovë lidhur me bisedimet për të ashtu quajtur normalizim të marrëdhënieve me Serbinë, sigurisht që populli do deklarohej kundër. Mirë po referendumi siç e dini nuk lejohet në Kosovë për asgjë asnjëherë dhe prandaj krijohet përshtypja për Kosovën në bazë të politikanëve konjunktural, të cilët janë treguar të gatshëm sërish që të negociojnë me Serbinë për çështjet brendshme të Kosovës dhe pa asnjë kusht për Serbinë, kur dihet që Gjermania sa ja ka vënë 7 kushte, ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës ja kanë vënë 4 kushte Serbisë. Besoj që vetëm duke kushtëzuar Serbinë, ne do të mund të bëheshim sovran. Dhe prandaj lëvizja vetëvendosje i kundërshton këto bisedime pa kushte për Serbinë dhe në të njëjtën kohë besojmë që normalizimi i marrëdhënieve me një shtet abnormal si puna e Serbisë do të përkthehet në abnormalizim të më të tjeshëm të shtetit të Kosovës. Por cila është alternativa, zoti Kurti, duke patur parasysh situatën që ndodhet ndërmjet këtyre dy vendeve aktualisht? Sovraniteti nuk është dialog me armikun, po është monolog brenda shtetërore, brenda kombëtar. Ne duhet t'i kthehemi vetes tonë, institucioneve tona, ekonomisë tonë, duhet afrohemi, integrohemi, bashkohemi me Shqipërinë dhe gjithashtu të bashkëpunojmë ngushtë me të gjithë ata të cilët na kanë njohur, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me vendet kryesore të Bashkimit Evropian, Turqinë e kështu me radhë, në mënyrë që Kosova të bëhet ashtu siç është shpallur, pra pavarur dhe sovran. Nuk mendoj që duke biseduar me Serbinë ne bëhemi sovran, përkundrazi ekziston rreziku që të bosnjëzohemi, me çfarë Serbia e krijon një si lloj shteti të vogël brenda shtetit gjithnjëmë të brisht Kosovës. Da ka rrezik të ndodhë një gjë tillë duke patur parasysh se Serbia tashmë në platformën e saj ka kërkuar një autonomi në shkallë të gjerë për verën e Kosovës. Serbia nuk ka lëvizur nga pozicioni i saj autonomi brenda autonomisë. Pra në kuadër të autonomisë Kosovës, siç e parasheh kushtetuta e saj, ata e duan autonominë e serbëve, e cila nuk kufizohet vetëm në veriun e Kosovës, dhe një plan të këtij do ta kishte nënshkruar menjëherë Miloševići. Kjo vërtetua që kemi të bëjmë pra me pasardhësit e drejt për drejt politik të Miloševićit dhe Sheshelit në formën e Dačićit dhe Nikolićit, që e kanë edhe qëllimin edhe qëndrimin e njëjtë antishqiptar. Ndërka që kemi në luginën e Preshevës një situatë të tensionuar lidhur me pllakën përkujtimore kushtuar pjesëtarëve të ushtrisë qëndruese të Preshevës me Medvegjit të Bujanovicit, Beogradi thotë se nuk mund të toleroj gjërat e tilla në territorin e saj. Si mendoni se duhet edhe mund të zgjidhet kjo situatë? Shqiptarët në luginën e Preshevës, përkatësisht në Kosovën lindore, janë popullsi autoktone. Kufiri që e ndon luginën e Preshevës me Kosovën nuk është kufiri i Kosovës, po i Serbisë. Dhe në këtë aspekt mendoj që ata kanë të drejtë ta ngrisin zërin e tyre, ta thonë fjalën e tyre dhe të vendosin për fatin e tyre. Kosova dhe Shqipëria duhet t'i ndihmojnë sepse këtë gjë kanë për obligim. Edhe pavarësia e Kosovës, edhe më herët pavarësia e Shqipërisë janë realizuar duke ju falendruar gjithë shqiptarëve në Ballkan, edhe atyre në Bërgat, dhe mos harrojmë që ata që mbeten jashtë Kosovës ose Shqipërisë e kanë paguar çmimin më të madh. Në anën tjetër, përshtypja ime është që qeveria e Kosovës, tash nëpërmjet disa mediave që ajo i dirigjon, e ka ngritur shumë çështjen e luginës Preshevës dhe për bindjen time kjo është një lloj dëshmie që marrëveshja që po gatuhet për veriun e Kosovës është tepër e keqe, andaj qeveria po përpiqet të shpurtë sa në luginën e Preshevës. Angazhimi i qeverisë Kosovës në luginën e Preshevës për bindjen time është tepër pak, tepër vonë dhe jo aq i sinqert.
ata njerëz kanë nevojë që të ndihmohen, kanë nevojë që të mbrohen, mirë po është hipokrizi që në njërin anë të bësh negociata me dashiqen për Kosovën, e në anën tjetër të thush shqiptarëve në lugin Presheve se unë ju mbroj juve nga dashiqi. Pra keni përsëritur shpeshherë se në vend të bisedimit me Serbinë, Kosova do duhet bisedonte për bashkimin me Shqipërinë. Është i mundur një projekt i tillë? Sërish mundësia linë prej vullnetit. Ajo çfarë duket e pa imagjinueshme ndoshta për dikë sot, bëhet më shumë se e mundshme nesër si rezultati i vullnetit popullore institucional të Kosovës së Shqipërisë. Para pak viteve Gallup International ka bërë një sondazh dhe përfundimi ishte që në Shqipëri njerëzit që janë për bashkimin e Kosovës me Shqipërinë janë rreth 63%, ndërka që në Kosovë kjo përqindje është 81%. Në kohën kur nuk na lejohet referendumi. Por sa do të na lejohej referendumi, atëherë me siguri që kjo përqindje do të ishte edhe më e madhe. Por ta kemi parasysh që nuk duhet bashkohet Shqipëria me Kosovën, po Kosova me Shqipërinë. Nuk duhet ta fusim edhe Shqipërinë në EULEX tash, në protektorat ndërkombëtar. Kosova duhet i bashkohet Shqipërisë dhe kufirit që e ndon Kosovën me Shqipërinë të hiqet një herë për gjithmonë, sepse ai kufi është vendosur para një shekulli nga të huajt dhunshëm pa pjesëmarrjen tonë. Ai kufi duhet të hiqet nga ne me pjesëmarrjen tonë në referendum në mënyrë paqësore dhe sigurisht që kur do të jemi serioz në këtë angazhimin tonë, atëherë edhe nuk do të mungojnë miqtë të cilët do ta ndihmojnë. Fundi i vitit që lën pas kaloi në shenjë të thirrjeve për unitet të bashkim kombëtar edhe nga ana e udhëheqësve politik aktual të Tiranës zyrtare dhe të Prishtinës zyrtare. A nuk po veprojnë ata në këtë drejtim që ju kërkoni dhe nuk po marrën në farë mënyrë projektin juve nga duart? Shpresoj të realizojnë, sepse nëse na e marrin projektin ton, atëherë kjo është një gjë shumë pozitive dhe aq më tepër që as ne nuk e kemi shpikur këtë projekt. Ta zëm parolla kryesore në vitin 1968 në Prishtinë ka qenë vetëvendosje. Shumica dërmuese jona nuk ka qenë e lindur në ato. Pra ne po e vazhdojmë një rrugë që është nisur më herët e që ka të bëjë me thirrjen e shqiptarëve për liri, për barazi me kombe tjera. Dhe në këtë aspekt është mirë që sa më shumë parti politike shqiptare, gjithandej këtyre kufive që na ndajnë padrejtësisht, ta fusin në programet e tyre çështjen e bashkimit kombëtar, por me një vërejtje substanciale, që bashkimi kombëtar nuk bën të paraqitet i kufizuar në sferën e kulturës, arsimit, sportit, por duhet të shtrihet edhe tek institucionet, politika dhe sidomos ekonomia e ushtria. Në anën tjetër, bashkimi kombëtar nuk duhet të përfundojë te regjistri i emocionit dhe i së kaluarës, por të shtrihet edhe te regjistri i të menduarit dhe së ardhmës. Në këtë aspekt, bashkimi kombëtar nuk mund zëvendësohet prej bashkimit evropian, por në të njëjtën kohë as nuk është në kontradikt me bashkimin evropian. Zoti Kurti, faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve.